me flamur, me gjena krijoha kështu. Biles njerë më vund dilem. Kisha bërë ca yjet dhe i numëruan yjet, shqyqy që s'dolën 52. Se po dini 52 është flamuri Amerikan. Ka bërë flamuri Amerikan dhe i numëruan 1 për 1. A shqyqy që s'dolën 52, thash, a kupton, sa ashtu, aty do këshin arrestuar direkt. Edhe Gjemal Tafaj u bë hypin pushtet. U bë sekretar rajoni. E morën nga klasa punëtore si që mershin atë ko. Njërës të devotshëm, i mershin edhe i ngrinin detyrë. I ngrinin kota apo i ngrinin se ja blenta? Për shumë, Gjemal Tafaj ja blenta? I merin kota burë. Ai ishte njeri shumë i mirë. Ishte njeri shumë punëtar. Por nuk mund të thua se ishte intelektual. Drejtues nuk ishte? Drejtues nuk ishte. Ishte njeri me zëmër të madhe. Ishte njeri shumë i dashur. E doja jashtë mase. A kupton? Ishte shumë i qeshur. Ishte i dashur me të gjithë. S'ka njeri më i mirë. Por nuk mund të them se ishte intelektual. Nuk mund ta krahasoj me një profesor, me një kupton me. Po më mirë ai apo ndonjë hajdut për shkak? Jo, ai ishte shumë më mirë. Shumë më mirë që ishte ai. Shumë më mirë. Një nga ata që kanë mendje të vjedhur. Se ata që janë apostafat për këtë punë. Ai ishte njeri i mirë. Se nuk gjejmë kararën. Edhe me të vërtet, kur kam shkuar këtë zyra, thash të shkoj ta takoj herë. Masi mua më diskredituan publikisht, po shkoj ta takoj herë. Mi po smallarte. Më shikondi që atje dhe thoshte është armike dhe nuk më fliste. Kishte marrë dhe ai një farë kështu. Po, si duke më pa gjithmonë, një ditë binte shi i erdhi keq. Ati i vinte keq vërtet. Unë e dije që ai e bënte se unë e bënte për të dukur, se e dije që më donte. Edhe më thiri. Erdhi sekretare, hajde, kush është striti unë? Hajde lart. E vajta unë lart. I tha Gjemal, po ke bë grup, Gjeme. Kështu i fliçau. Gjeme, jo zoti shoku sekretar apo kështu, po Gjeme. Gjeme i thash, po ke bë grup ti, kam bërë dhe unë. Vërtet? E unë i shikoja kështu në sy, edhe kam zakon që njerëzit kur i shikon në sy ballë për ballë, ka dhe një gjuhë syve. Edhe shikoja sa në lëkurja ka fut shteti të keqen këtia, është bërë ky keq, apo është ai që ka qenë. Po e vija re që syti shkëlqeni, është njeri i mirë ky s'des, thoshe. Më tha mu, dëgjotha, sepse më njifte shumë mirë. Tha, këtë punë do merrem unë, do vish mas një muaj. Hekte shilla. Kështu fliste, hekte shilla. Tha, unë ngritë e iga unë, pa i dhënë dorën, që largë këtë abolina atje. Iga, më thotë mu, mas një muaj vajta unë, sa më pa, këtë dera, ko këtë derë, hajde lartë. Kështu, e kishtë zakon e, vajta, ko këtë derë më thrisni mu, sepse unë bëja pyetje, zjesha dhe i kundërshtoja për shumë gjëra. Biles dhe kur më dhunë do bësh përgjegjësër parti, më tha, erdi një kohë që unë bëra përgjegjësër parti, sektorit, atje, unë 2 gjëra kam i thash. Dua rrogën t'ja hapu unë punëtorëve dhe disiplinë mos më kërkojnë, për jashtë. Më thamu, si më zdashë disiplinë ti? Ja, bëri. Edhe më thirën në komitet partisë pastaj. Atje, tha, ore, që shkë, ti qike? Ore, ju e një fare, i thash, cilja ju interesoni, të realizojmë planin apo disiplinë. Unë jam i pari për planin. Unë ndihmoj dhe sektorin tjetër për planin. Ngelet mrapa i, unë kam forca, ta ndihmoj edhe. Timin nuk diskutoj që e bëj. Kush ka disiplinë? Ata që rinë deri në 12 fix pa ikur, apo unë që nuk kërkoj disiplinë. Unë kërkoj punë. Edhe më vunë për gjesht pastaj. Mi bazën se më vunë për gjesht. Më thiri Gjemali atje lartë, edhe më thotë... Të shpëtoj Gjemalin? A urdha? Të shpëtoj Gjemalin? Më shpëtoj. Jo më shpëtoj, po më tha, dëgjotha, i ke merë sekretarin e partisë, Gjelon, a i ishte armiku im, sekretarin e partisë. Pastroni bicikletën, si që pastroni makinat. Më thoshte publiku, pa kishte me mua. Dhe më si pastroni bicikletën, pastroni dhe makinën. Budalligje dhe më të asaj kohë. Një ignoranti lindur, një budalla. Tamam budalla, ishte sekretar partije. Më thiri mua dhe Gaço apostolin. Gaço e qa punë e bënda? Gaço ishte inxhinjer. Inxhinjer në ati ku ishte ti? Në sektorin, një sektor tjetër. Si ishte me punë të partisë, Gaço? Me partin ishte? Në parti donde edhe i kështë qef, biles kur na kanë pranuar, maj mëndë shprejnë ati, i qik është pak e rënd të thuash, po, e tha. Tha, për të futur në parti, tha, jam gati të grizë dhe diplomën. Fjale që thua ti. Kurse kur më thanë, i thërë, po ti qa thua? I thërë, thua edhe ti në fjallë, po, i thërë, unë do vë gjithë energjit e mija mendore fizike në shërbim të adhe dhe partisë. Ja, si flet ky. E shiko, tha, ja, me kush dakord për këtë, tha Gjemali dhe ngri dorën i pari, Gjemali gjithë tjerët.
ngritën dorën, kështu e ka partia e kishte. Ngritën dorën, u bërë antar partia. Tash unë ngela, domethënë me bërjen antarit partisë më dhanë shumë të drejta. Domethënë më dhanë të drejtën shoqëroja grupe terroristike. Sepse nëse je antar partie, je i besueshëm. Je i besueshëm. Je i besueshëm. Je i besueshëm. Po deri në farmaci ishte besueshëm, I kontrollueshëm më vonë ishte kontrollueshëm prap. A kupton? Për shembull, një herë po shkonin për në Shkodër ne. Shoqëroje grupe si? Grupe turistike. Si përkthyes? Si përkthyes. Në spanjisht. Nuk është se në spanjisht, kishe mësuar ndërkohë spanjisht. Kisha mësuar spanjisht. Nuk është se informoje për këto grupe. Jo, asnjë. Nuk të kërkonin informacion. Jo, informacion kërkonin. Për shembull, Luan Poprati na thoshte, bënin seminarin gjithë përkthyesët bashkë, dhe thoshte që duhet të jepni informacion, çfarë thon. Unë vetë në ndërgjegjen time, në brendësinë time, thosha sa qep dhe kam që një ujë të flasi keq për ne. Se do ta denancoj me një herë. Do jem atdhetar. Këtë mezi e prisje këtë? Mezi e prisje, këta të kundër të thoshin. Ju denanconi, po ç'të denancoj unë? Unë një herë pata një rast në Elbasan që turistët ndanin kryqe. I pash me sytë e mi që jepnin kryqe. Tek e fundi thash me time, liria e fesë. Po atëherë s'kishte liri fe. S'kishte liri fe, po unë isha i burmosur i tillë, domethënë panteoni e lirisë e kam pasur baza. Nëse do një njeri ta provosh, është armik, është i klasës, është i paklasës, është hajdut, është i korruptuar, përballet me lirinë, me panteonin e lirisë dhe aty ndeshet. Aty e kupton. Aty e kupton. Me lirinë, jo me para. Me lirinë, jo me para, me lirinë. Liria është njësia matëse e vlera. Ja se si, një shembull, po t'rregoj. Për shembull, agitacioni e propagandë është mungesa e lirisë fjalës. Ka qenë ligji. Atëherë unë s'mund të faqsoj Enver Hoxhën kot. Ishte me ligj. Ai e ka me ligj të shkruar agitacion propagandë dënohesh. Pra, Enver Hoxha ishte për këtë temë, ishte diktator. Domethënë, nuk është puna se po i hym në hak, ai vetë e ka aprovuar ligjin. Pra, panteoni i lirisë e zhvesh njeriu. A kupton? Panteoni i lirisë, qytetari që lufton për lirinë e kombit vet. Puna e parë, mbas i fiton lirinë, është liria e punës. E para. Mbas lirisë e more çfarë do bëj? Çfarë do bësh mbas i fleti lirë? Ore, mirë, dakord, fol, po ti do të hash në drek duar fëmijë të hanë. Pra është liria e punës për cilën nuk flet asnjë politikan. Sot, unë e kam shkruar në libër që unë këtu publikisht para të gjithë, po ti kem gjithë doktorët e ekonomikut, unë i quaj rroktor, nuk janë fare, duhet grisur diplomat e atyre, të gjithë, pa përjashtim. Me Civici, me Llorikuli, me gjithë ti kem përballë, kam bërë për shkak se liria e punës ata i vret. Pse? Sepse puna është në shesh. Punë ka për gjithë. Është politika ajo që e pengon punën. Del kryeministri pretendent në zgjedhje dhe thot, unë do hap 300.000 vende pune. Apo 300 është një masakrim që i bëhet popullit. Populli ka nevojë për 2 milion vende pune. Duhet punojnë gjithë. Gjithë. Po kush e ndalon këtë? Pikërisht politikanë. Këta e ndaloj. Çfarë bëre mbas 90-s? Si ja bëre me lirinë e punës? Me lirinë e punës ishte një fat i madh, domethënë që më detyruan të punoja i lirë. Të punoj, më detyruan. Se s'kishe ku të punoj. Se s'kishe ç'a të bëja, a kupton? Grupet terroristike zvinin më, tash grupet terroristike duhet i gjenin vet. Po ku t'i gjenin? Ishte pak e vështirë, kështu thoshte edhe më vetë, po ku t'i gjej, unë duhet të shkoj në Spanjë, të lidhem me spanjollët, unë ku t'i gjej lekë të shkoj ande e tjera. Problemi është që unë ngela midis dy rrugëve. Kur e merrte Partia Socialiste pushtetin, edhe kishin nevojë për njerëz me gjuhë të huaja, për kështu për ministrinë e jashtme. Edhe unë shkoja paraqitesh, më thoshin ti ke krijuar grup kundër partisë socialiste. Ma kujtonin edhe në atë kohë? Ma kujtonin. E nuk më pranonin, dhe aktualisht më pranuan. Kur e mori PD-ja, bën një thirrje ata, kush janë që dinë gjuhën të huaj të vinë ministrinë e jashtme, shkova paraqita unë. Edhe për drejt që atje ka qenë një elektricist që ne kishim në punë, ja kam harruar emrin, një elektricist nga Shkodra, ishte me origjinë. Dhe ai tha, ky është antar partie, ka qenë antar partie. Prit, ai tha, jo, tha ti ke qenë antar partie. Pra unë nuk bëja as për PD-n as për PS-n. PS-ja më thoshte ke kriju grup, PD-ja më thoshte ke qenë antar partie. Edhe unë ngela
Jashtë grupeve. Jashtë tyre dhe kjo në një farë mënyrë më bëri mirë. A kupton? Më bëri shumë mirë. Unë, ndërkohë, në grupin e fundit, mbaj mend, më thotë, sa kthejmë nga një grup turistik i madh, 52 veta me autobus, kalojmë ke ambasada, ishte mbushur me emigrantë, me donë t'i paratishin, edhe neve nuk në lejosh as të kalonim aty. Na thoshin, shkon të autobus gjandej, mora lejo, unë, në latë kalonim para. Unë isha duke folë me mikrofon për para, edhe kur kaloj aty unë, ishin punëtorët e uzinës, kishin hyrë plot, që më panë mua në autobus, edhe gërthistin, ti, gërthistin ata. Unë ngella kështu, turistët u habitëm, të gjithë njofin, më thamu, janë shok të uzinës, i thash janë full këtu. Edhe debate me këto tuaj, isha dhe unë në dilemë, qatë bëjt, tiki apo... Ta lek të mikrofon.